Data 27 vjetor 1946 është një ditë e madhe për komunistët e Shqipërisë. Këtë ditë me vendimet numër 388 dhe 389, Kuvendi Popullor ratifikoi dy marrëveshje me Jugosllavinë mike e motër. Marrëveshjen mbi bashkëpunimin ekonomik në mes të Republikës Popullore të Shqipërisë dhe Republikës Federative Popullore Jugoslave bërë në Beograd me një korrik 1946 dhe traktatin mbi koordinimin e planeve ekonomike, bashkimin doganor dhe barazimin e monedhave nënshkruar po në Beograd me 27 nëntor 1946. Votimeve historike i parapriu një plenum i jashtëzakonshëm i Komitetit Qendror të Partisë Komuniste me 18 dhe 20 dhjetor 1946. Po kujtojmë një pjesë të vogël nga fjala e Enver Hoxhës, i cili nuk frigohej nga asgjë para marrëdhënieve me Jugosllavinë, ndërsa kërkohej që shqiptarët e Kosovës të ulnin kokën e të vëllazëroheshin me jugoslavët që vet Hoxha i cilëson si miq. Me nënshkrimin e këtij akordi, tregoi se vendi ynë hyn në një fazë të re historike. Kjo për partinë tonë nuk është gjë e papritur, këtë partia jonë e dinte. Për këtë udhëheqja e partia duhet të jenë të qartë për këtë akord, si nga ana politike dhe ekonomike për të zbatuar mirë këtë akord. Të gjithë neve e dim se me vajtjen tonë në Beograd u nënshkrua akord i njëndime materiale si rrjedhim do të kishte edhe marrëdhënie ekonomike, konsekuencë logjike e vijes së partisë sonë. Në lidhje me këtë është edhe një çështje tjetër, se unë mendoj se disa antar partie që duan të na filozofojnë se mos thonë populli se gjë bëhet me Kosovën. Në rast se një antar partie e ka të qartë vijen, ai e ka të qartë edhe çështjen e Kosovës. Jugoslavia është më e avancuar se ne. Interesi jon është që ajo të jetë e fortë. A është në interesin ton të kërkojmë Kosovën? Kjo nuk është progresive. Pra në këtë situatë, përkundrazi, duhet të bëjmë ç'është e mundur që kosovarët të vëllazërohen në Jugosllavi. Tash vjen çështja këtu, kur ne të kemi arrir në socializëm, do të thotë se atje dhe këtu mbeturinat e kapitalizmit kanë ngrën dru. Atëherë në një situatë të tillë Kosova dhe të bashkohet me Republikën Socialiste të Shqipërisë. Kjo është via, këtë na mëson marksizmi. Ne do ta shpjegojmë. Kush nuk e kupton, ne kemi për detyrë ta luftojmë. Kur ne bëjmë një akord, hapim doganat, është një hap drejt socializmit e marrëdhënieve të Kosovës me popullin shqiptar. Populli i Kosovës i ka të gjitha liritë. Ai ka marrë tokën, kanë shkolla, jemi miq më të mirë. Forca e argumenteve tona është më e madhe. Nga kjo pjesë e fjalimit kuptojmë se Hoxha e kishte distancuar Shqipërinë nga çështja e Kosovës. Çdo mendim pro Kosovë, Enver Hoxha ja raportonte Titos. Këtë ja bëri edhe Fadil Hoxhës, një nga ish udhëhecit kryesor të Kosovës, i cili në vitin 1946 erdhi tek Enver Hoxha pa dijenin e Titos për t'i qarë hallet e Kosovës. Bisedën ende pa u kthyer Fadil Hoxha në Beograd, Enver Hoxha ja raportoi Titos. Ky ishte deklarimi i vet Fadil Hoxhës, i cili tregonte as më shumë e as më pak se si e kishte pësuar nga Enver Hoxha kur ishte kthyer në Beograd dhe e kishte thirrur e dënuar Tito. Ja dhe deklarimi që e ka dhënë vet Fadil Hoxha. Aty nga viti 1946, erdha një herë inkognito në Tiranë dhe i shkova Enverit në zyrë e i fola si shqiptari shqiptarit për trajtimin serb të kosovarëve dhe për çështjen e Kosovës se si do të bëhej për të ardhmen. Më dëgjoj dhe nuk më tha asgjë. Mirë po ndodhi ajo e paparashikuara. Kur u ktheva në Beograd, më thirri Tito dhe mi tha fije e përpe ato që i kisha thënë Enverit në Tiranë. U habita, por edhe u zura ngusht. Nejse, kaloi për mbetja jo, se gjithçka i kisha thënë unë Enver Hoxhës në Tiranë, Enveri ja kisha raportuar Titos në Beograd. Si pas profesor doktor Elmas Lecit, ajo që e varosi çështjen shqiptare të Kosovës, është periudha e dashurisë së Enver Hoxhës me Beogradin dhe me Josip Broz Titon, që për pushtetin e ti personal jala Kosovën Jugoslavisë. Thuhet se pas vitit 1981, Hoxha bëri disa artikuj në mbrojtje të Kosovës.
vërtet u bën. Po ç'kishte ngjarë vall, përse Enver Hoxha u kujtua pas afro 40 vjetësh për Kosovën dhe të drejtat e shqiptarëve. Përgjigja ishte dhe është, ai kërkonte të dilte i larë për krimet që kishte bërë se kishte shitur Kosovën. Vetëm në vitin 1981, Enver Hoxha shpërthen, i kthehet Kosovës, mbron Kosovën, i digjet zemra për vuajtjet e shqiptarëve në Jugosllavi. Pseja është e qartë. Tito, si dëshmitari kryesor dhe që kishte mbetur i vetmi dietues i shitjes së Kosovës, në vitin 1980 kishte vdekur. Enver Hoxha jo vetëm që me veprimtarinë e tij e shiti Kosovën, por sikur të mos mjaftonte kjo, edhe kosovarët që ishin në shtetin shqiptar apo largoheshin nga represioni serb nga Kosova e vinin në shtetin shqiptar, i vinte në provë, i dënonte, i internonte apo burgoste e pushkatonte me më pak drojë se sa vet Tito. Mëse 1226 shqiptar nga Kosova, Enver Hoxha i ka dënuar gjatë regjimit e tij me 8 e 12 vjet burg. Ndërsa 4561 të tjerë i ka internuar në zonën e Myzeqes dhe në zonat të ndryshme në thellësi të vendit, sepse ashtu ishte marrveshja me Titon. Shqiptar të tjerë të Kosovës që iknin nga Kosova për të shpëtuar dënimit të regjimit serb, Enver Hoxha më të shumtët i dënonte si agent, apo i kthente në Jugosllavi si pas marrveshjes së fshet e të detyrueshme Tiranë-Beograd. Veprimi që e varrosi përfundimisht çështjen e Kosovës ishte marrveshja e Enver Hoxhës për bashkimin e Shqipërisë me Jugosllavinë. Duhet të fitojmë kohën e humbur e të bëjmë sa më shpejt bashkimin de facto të Shqipërisë me Jugosllavinë, urdhëronte Enver Hoxha në fillim të vitit 1947. Enver Hoxha jo vetëm i shiti Jugosllavisë Kosovën, por me dokumenta, pavarësisht se nga geopolitika nuk u realizua, i fali Jugosllavisë edhe Shqipërinë.